domethënë, por jo vetëm që kushdo mund të jetë në pa dhe mund të nxjerrë në pa një mënyrë jetese për të qenë i rëndësishëm atë moment. Ose pse fiton edhe para me përdorimin e këtyre metodave. Edhe kjo është. Po gazetarët, moderatorët, mendoni që duhet ta ndjekin këtë trendin që qëndrojnë në ekran? Për mua janë të rrezikuar. Unë në momente të caktuara ndje veten të rrezikuar. Jo personalisht, po flas në emër të kolegëve. Dhe është ata që kanë një shansë ndoshta ndryshe të lajmeve me këtë që po ndodh sot. Dhe po vazhdojmë të investojmë dhe është e papranueshme që gjithë ky investim i jetës në moment caktuar të bihet me shkel nga këto lloj mënyrash. Do të thonë ne jemi të pambrojtur. Unë personalisht nuk e di thimi e ndjej veten të pambrojtur në këtë treg të parregulluar. Dhe nëse ne flasim me shifra botërore, imagjinoni ç'ndodh tek ne. Jo, por në ende në Shqipëri për fatin e mirë, këtu jam dakord me gjithë pjesën e parë përveç pjesës fundit që në Shqipëri. Kam përshtymin që Shqipëria nuk e ka të Shqipër. Ne kemi akoma njerëzit e afrohen tek mediat. Janë më ndryshe nga çik më tradicionale. Jemi më të tradicionale. Pra njerëzit ende bëjnë ulen përpara televizorit, përpara lajmit. Marrin kohë. E marrin kohë. Pra nuk kemi ende në po jemi dhe popullat në reduktuar në numër, është vetëm shkon në raport me frymë popullsie. Edhe një pjesë madhe shqiptarëve kemi jashtë, e madhen në Virgjinë. Duan në ndjekin, kështu që pse mendon, pse si është e thimish? Mendon që shqiptarët janë më të fokusuar ose janë e besojnë më shumë lajmin nga televizori se sa nga një portal? Të nuk e vënë diskutim, pra. Okej, hiç brezin e ri që merr me TikTokun, me rrjetet sociale, le të themi 35 vjeç e sipër, po bë këtë barierë. Këtë fash moshe. Këtë fash moshe, 35 vjeç e sipër. Janë më shumë predispozuar për të parë lajme në televizor, për të ulur në orarin tradicional të lajmeve shtatë dhe gjys 8 për të parë lajme dhe për të informuar lidhur me atë çfarë ndodh në Shqipëri, në rajon dhe botë. Patyshim edhe radio ka filluar të jetë të marrë sërish vendin e merituar. Po, sepse pati një periudhë të gjatë heshtje. Dhe kjo është çfarë? Pse kur i kthehet radio sipas jush? Ka ndonjë arsye specifike? Apo ka më shumë makina në qarkullim edhe? Po, ajo mund të jetë, por nuk e di. Dhe gjen muzikën, për shkak se gjen trafik. Po, kjo është arsye se ti dikush më ka thënë. S'do ta thoja. Jo, shumë sa. Po, është ajo. Sepse dikush më ka thënë, e di se nuk funksionon radio, nuk e kujtoj një nga drejtuesit e radioja. E di se nuk funksionon radio në Shqipëri, sepse në Amerikë ti ke distanca gjata për të përshkuar me makinë. Dhe njerëzit dëgjojnë radion. Kurse në Shqipëri ti maksimumi një orë gjysmë, nuk e kudo të shkosh, kaq dhe udhëtosh. Ndoshta trafiku ka bërë që njerëzit të rikthehen sërish radios, kalojnë 3 orë për të shkuar nga pika A në pikën B. Po nëse radio nuk është vetëm kaq, sepse në fakt edhe në gazetari, kush e ka nisur nga radio, do të thon pa ndihmën e imazhit, vetëm zëri, edhe ana profesionale ndikon shumë, kështu që sigurisht zërit e përmbajtja ka fjalën që ti duhet të bindesh vetëm me audio. Domethënë ata që të dëgjojnë. Ndërkohë që në ekran, ti në momentin del në plan, ke një stop kamera, mund të bësh një gest, mund të tërheqësh ngjyrë xhaketës, kurse në radio nuk ka shanse. Tani me këtë më ngacmove, mendon që pamja jashtë ndikon tani tek një person për të bërë një gazetar i mirë, një moderator i mirë, apo jep një plus pamje? Është impakt dhe është i rëndësishëm, sepse është pjesë e le të themi atyre cilësive që duhet ketë një person kur del përpara audiencës. Dhe pamja reflekton shumë dhe për sa i përket karakterit, brëndisë, përgatitjes, profesionalizmit, vendit ku je dhe çfarë ti po transmeton. Kemi njerëz